Zotë Ibushati, së pare duat ju falenderoj që pranuat këtë intervist për Radio Televizionin Ora News, pa dyshim vëmendja kryesore, jo vetëm e medias, por e gjithë shqiptarëve, është e kë statusi, në ndajnë vetëm pak dit nga përgjigja përfundimtare, por fillimisht do doja të ndalishim tek ai moment i gëzueshëm që u paralajmëruar nga Eurokomisioneri Stefan Fylle. Çfarë do thotë për qeverinë shqiptare dhe posaçërisht për Ministrinë e Jashtme, dhënia pa kushte e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë? Është kënaqësi edhe për mua që të komunikoj me opinionin publik përmes Radio Televizionit tuaj. Për herë të parë ne kemi një rekomandim të përforcuar nga njëra anë dhe nga ana tjetër një rekomandim pa kushte, pa asnjë lloj rezerve, siç kanë qenë dy rekomandimet e tjera të Komisionit Evropian, të cilat janë lidhur me çështje specifike. Besoj se jemi në kushtet kur Komisioni Evropian i është përgjigjur kërkesës së vendeve anëtare për t'i bërë një vlerësim ecurisë reformave të Shqipërisë, kryesisht në fushën e sundimit të drejtës, krimi organizuar, korrupsionit, dhe Komisioni Evropian ka vlerësuar reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare dhe nga institucionet shqiptare përgjatë këtyre 6 muajve në këto fusha që unë sapo përmenda. Të gjithë treguesit janë pozitiv dhe ekziston dosja e plot e argumenteve, fakteve të cilat janë trupuzuar në raportin e Komisionit Evropian për t'i dhënë mundësi vendeve anëtare që në fund të këtij muaji të vendosin në lidhje me statusin e vendit kandidat të Shqipërisë. Siç dihet, ka një ndërveprim ndërmjet Komisionit Evropian dhe vendeve anëtare ku Komisioni është gjithmonë në pozicionin e propozusit dhe burokracisë që bën vlerësimin e një vendi në terren nga pikpamja e performancës dhe vendet anëtare më pas do të vendosin. Jemi në kushtet kur kredibiliteti i procesit të zgjerimit duket që është respektuar plotësisht. Nga njëra anë Shqipëria me reformat dhe me kërkesat që ju shtruan nga vendet anëtare në dhjetor për t'i përmbushur dhe nga ana tjetër certifikimi që vjen nga ana e Komisionit Evropian. Jemi gjithashtu në kushtet e parashikueshmërisë të këtij procesi, që është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm, ku është vendosur një afat kohor nga dhjetori për në qeshor, janë vendosur detyra specifike dhe aktorët të cilët do duhet që të vlerësojnë këto detyra. Në këtë, le të themi, kuadër logjik që sapo përshkrova, janë të gjitha gjasat dhe të gjitha mundësitë që në fund të qeshorit Shqipërisë t'i jepet status si vendit kandidat, që do të ishte përmbyllja e një rrugtimi dhe hapja një kapitulli të ri për Shqipërinë, për shqiptarët, për rajonin dhe për vetë raportin e Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe me rajonin. Zotë Ibushati, sa i druheni ju për sërritje se një skenari të muajt tjetor, edhe asaj kohë Komisioni Evropian rekomandohet dhe njën e statusit, por lëbingu që bën kërësisht vëndet ku ka një prenit madhe të ekstremistëve, bërin që Shqipëris t'i pritej rruga në muajt tjetor, a i druheni këti skenari që mund për sërritjet sërish? Unë besoj që ne jemi në kushte më të favorshme se në dhjetor, sepse në dhjetor vendet anëtare, një pjesë e vendeve anëtare, kërkuan më shumë kohë nga ana e Shqipërisë, më shumë kohë për testuar, le të themi, vullnetin politik të qeverisë për të ecur përpara me reformat. Fjala kyçe, në rast se do t'i referohemi raportit Komisionit Evropian, është demonstrimi vullnetit politik nga ana e qeverisë shqiptare, vimësia e reformave, pasja e një historie solide, suksesi, sidomos në fushën e krimit të organizuar dhe në gjitha nën segmentet e krimit të organizuar, trafiqet, bashkëpunimi policor, lufta kundër drogave e kështu me radhë. Dhe besoj që vetë vendet anëtare do t'jenë në një pozicion më të rehatshëm për të vendosur mbi bazën e asaj çfarë kanë kërkuar në dhjetor dhe mbi bazën e një raporti që i ka dorëzuar Komisioni Evropian. Kjo do t'ishte, le të themi, përfundimi logjik i një faze të procesit për të filluar më pas një pjesë edhe më e vështirë për Shqipërinë, që do të ishin hapat e mëtejshme që kanë të bëjnë me përmbushjen e të gjitha
standarde dhe detyrimeve që do të mundsonin që vendi të ishte në tryezën e bisedimeve për antarësim dhe më pas hapja e kapitujve për bisedimit për antarësim bëhe që siç dihet me përqasjen e re të Komisionit Evropian të aplikuar fillimisht paksa me Kroacinë, po në mënyrë më të strukturuar me Malin e Zi dhe me Serbinë, dihet që bisedimet fillojnë me kapitujt më të vështirë që janë kapitujt 23 dhe 24, pra që kanë bëjnë me liri dhe drejtë themelore të njeriut me reformat në fushën e sundimit së drejtës. Me këtë duat them që vëndet antare kanë të gjithë mundësin për të monitoruar ecurinë e Shqipërisë në këtë proces, për të testuar vullnetin e qeverisë shqiptare, vullnetin e institucionës shqiptare dhe mbi gjitha vullnetin e klasës politike, për ta konsideruar rrugtimin ton për në Bashkimin Evropian një rrugtim të përbashkët. E ka thënë komisioneri, e kanë thënë disa personalitete europiane dhe ndërkombëtare, do ta përsërisë edhe unë sot për Ora News, që krijimi një klime pozitive, bashkëpunimi në parlament, është një element thelpsor për këtë proces. Është një element që unë jam i bindur që do t'ja shtoj shpejtësin dhe cilësin reformave në Shqipëri dhe do t'ja shkurtoj afatet e antarësimit në bashkimin Europian. E kam thënë edhe dje në parlament do t'ishte ideale në rast se klasa politike shqiptare do të bënte një pakt për ta konsideruar këtë proces dhe gjitha reformat që lidhen me këtë proces si një rrugë e gjelbër ku nuk ka debatet karakterit politik, nuk ka pengesat karakterit politik dhe natyrisht nuk duhet ketë as mburje apo vetë mburje për hapat e sukseshëm që hedh Shqipëria në këtë drejtim, sepse ky është një proces stafet. Ka filluar në 91-shin dhe Shqipëria ka bërë një rrugë ku sot për sot po bëjmë një betejë për të fituar statusin e vendit kandidat. Natyrisht, kur shohim nga e kemi nisur, themi që kemi bërë një rrugë të sukseshme, megjithëse ka qenë një rrugë e mundimshme, por potenciali i Shqipërisë jam i bindur ka qenë shumë herë më i mirë. Dhe në mënyrë që ky potencial të shfrytëzohet pozitivisht, të kthehet realisht, ne duhet që ta forcojmë edhe nivelin e dialogut dhe të bashkëpunimit politik. E di që mund duket një fjalë e bukur dhe e di që ka jashtëzakonisht vështirësi për të zbatuar në praktik, por në fundit Shqipëria nuk mund të përbëjë përjashtim nga vende tjera të rajonit. Zotë Fushatë, megjithatë, reagimet e euroskeptikëve kanë nisur vetëm pak kohë pasi Shqipërisë u rekomandua statusi. Ka vende të tjera gjithashtu të cilat e shohim me dyshim të hap të mëtejshëm që ka hedhur Shqipëria. Sa më ndonë se dhe për shkak të fitores që u pa të ekstremistëve në zgjedhjet e PO-s, do të ndikohet, do të ngadalësohet kjo rrugë e nisur tashmë? Kjo nuk është një çështje që ka të bëjë thjesht vetëm me Shqipërinë. Kjo është një çështje që ka të bëjë pikë spari me të ardhmen e kontinentit. Me mënyrën se si Evropa do t'i qaset një pjesë të mirë të sfidave të cilet ajo sot për sot për balon. Nga një ranë kemi parti të cilat në platformën e tyre politike kanë shprehur haptazi pikpamjet e tyre kundër arkitekturës institucionale të Bashkimit Evropian, kundër politikave të Bashkimit Evropian, kundër centralizimit të një pjesë të mirë të kompetencave nga institucionet e Bashkimit Evropian dhe nga ana tjetër unë do doja të besoja që Bashkimi Evropian dhe drejtuesit kryesor të vendeve kryesore të Bashkimit Evropian janë duke u përpjekur për të lexuar rezultatin e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian dhe për të shikuar mundësinë se si Europa dal më e fortë nga këto zgjedhje dhe të ecë me vendosmëri përpara. Dhe në këtë drejtim besoj se vazhdimi i procesit zgjerimit me vendet e Ballkanit Perëndimor nuk është thjesht finalizimi premtimit të procesit Selanikut në 2003, nuk është thjesht ribashkimi i kontinentit, një proces i cili filloi në vitin 89 me rënjen e murit të Berlinit, por mbi gjitha, sot për sot, është një proces i domosdoshëm për të pasur
një bashkim europian më të fort, si nga pikpamja numerike, ashtu dhe nga pikpamja politike, ekonomike dhe geografike. Dhe po aq sa ç'është në interesin e Shqipërisë, në interesin e Ballkanit Perëndimor, për të ecur përpara në procesin e integrimit evropian dhe për t'u antarësuar në familjen e bashkimit evropian, po aq e rëndësishme besoj është edhe për BE-n. Politika e zgjerimit ka qenë një ndër politikat më të suksesshme, për të mos thënë më e suksesshme e bashkimit evropian, sepse ka qenë një politikë që e ka transformuar BE-n, e ka dyfishuar atë, ka zgjeruar nga pikpamja ekonomike tregun e BE-s, e ka bërë një aktor global, i ka rritur influencën në kontekstin geopolitik dhe besoj se është edhe rajoni ku ne jemi sot për sot, është dëshmia më elokuente e bashkëpunimit të qartë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, si në lëmin e stabilitetit politik, ashtu dhe përsa i përket projekteve të zhvillimit ekonomik e social. Në këtë kontekst, besoj që Bashkimi Evropian do të ecë vendosmërisht përpara edhe me procesin e zgjerimit. Cilat nga 5 vendet mendoni se kanë arritur të bindet plotësisht, zotë Bushati, Franca dhe Britania duket se janë ende të pabindura? I referohem këtu një shkrimi të fundit të Financial Times që thotë se Franca dhe Britania e Madhe ende nuk kanë marrë një vendim nëse do të votojnë po. Ju jeni gazetare dhe normalisht media është e lirë në opinionet e saj, në dhënjën e mendimeve të ndryshme apo në përgatitjen e shkrimeve me disa burime të ndryshme. Mund t'ju them që raporti komisionit ka vetëm 2 ditë që është publikuar. Në ditët dhe sidomos nga fundi javës tjetër do të fillojnë edhe diskutimet në të gjitha strukturat e Bashkimit Evropian për të përfunduar me ministrat e jashtëm në datën 23 dhe më pas me kryetarët e shteteve në datën 27. Pra, deri më tani komunikimi jonë si Shqipëri, si nivelin qeveritar, ashtu dhe nivelin parlamentar, ka qenë në kushtet kur nuk kishte dalë raporti, nuk kishte botuar raporti Komisionit Evropian. Pra ka qenë mbi bazën e reformave që kishte kryer Shqipëria dhe mbi bazën e vlerësimit që mund kishin vende anëtare në mënyrë bilaterale apo nga kontaktet me Komisionin Evropian. Tashmë mbetet shihet se cili do tjetë qëndrimi jo thjesht i 5 vëndeve që ju nënkuptoni, apo i 2 vëndeve që i referohet Financial Times, por i 28 vëndeve antare të Bashkimit Evropian. Ky është moment i zyrtar dhe jemi një fazë cilësisht ndryshme për shkak faktit që është publikuar raporti i Komisionit Evropian. Dhe procesi komunikimit me vëndet antare do të vazhdoj. Në këtë moment që flasim së bashku, mund t'ju them me përgjegjësit plot që nuk ka asnjë vend antar që të ketë shprehur një pakënaqësi ndaj argumenteve, fakteve dhe konkluzioneve të Komisionit Evropian. Në këtë moment që flasim. Zotë Bushati, një nga vendet që na ka mbështetur plotësisht në rrugën e tregueses është Greqia, megjithatë mes dy vendeve ka ende shumë çështje të mbetura pezull, një prej të cilave është edhe ajo e çështja e paktit të detar. Ka nisur tashmë, është ngritur në Ministrinë e Punëve të Jashtme një grup pune për të trajtuar çështjen e kufirit detar. Cilat janë arritjet e deri tanishme të këtij grupi pune? A jemi në fazën kur po i afrohemi çeljes së negociatave sërish për këtë çështje? Me Greqinë ne kemi disa çështje të cilat kërkojnë zgjidhje. Janë çështje të mbartura. Një pjesë e këtyre çështjeve ka një rëndësi dhe specifik, le të themi, të caktuar historike, ndërkohë që ka çështje të tjera të cilat janë akumuluar kryesisht pas 90-s. Mund t'ju them me bindje të plotë që nga shtatori që ne jemi në krye të punëve të vendit, kontaktet tona me autoritetet greke kanë qenë të intensifikuara, vizitat dypalshe, jo thjesht ministrit jashtëm, por edhe të një pjesë mirë të kolegëve. Kemi vendosur me palën greke, kemi bërë një inventarizim të
gjithë problematikës dy palqe që kërkon të adresohet. Rasti i parë dhe çështja e parë që mund konsiderohet e adresuar është çështja e teponimeve, për mënyrën se si ne kemi biseduar dhe kemi konceptuar këtë çështje në përputhje me parimet e zdretës ndërkombëtare. Dhe besoj se për të gjitha çështjet e tjera, ne do të kemi pak a shumë të njëjtën përqasje dhe pik referimi parimet e zdretës ndërkombëtare dhe interesin e ndërsjellë të dy vendeve, sepse jo thjesht jemi partner e fqinj, po jemi dy vende antar të NATO-s dhe Shqipëria që aspiron që të jetë së bashku me Greqinë në tryezën e Bashkimit Evropian. Është me rëndësi të theksohet që Greqia ka qenë dhe mbetet një mbështetëse e rrugtimit evropian të Shqipërisë dhe po kështu kam kënaqësi të konstatoj që çështjet dy palqe, të cilat kërkojnë një trajtim dy palësh dhe një pjesë e cilave janë në rrugën e zgjidhjes, nuk duhet, siç nuk janë gatruar deri më sot me perspektivën evropiane të Shqipërisë. Besoj se jemi në kushtet kur të dy palët e kanë të qartë kuadrin në cilën ato ndodhen, le të themi kufizimet, vinjat e kuqe dhe kuadrin konceptual mbi cilën mund të ecin, dhe në momentin që do të kemi rakordim për secilin nga opsionet që secila prej palëve është duke shqyrtuar vetë, natyrisht që kjo do të jetë një çështje që do t'i komunikohet opinionit publik. Asgjë nuk do të bëhet në fshehtësi, asgjë nuk është bërë në fshehtësi. Në të gjitha komunikimet për opinionin publik me kolegun Venizelos, edhe për çështjen e toponimeve, ne kemi deklaruar si unë, si kolegu Venizelos, që po shohim mundësinë për të adresuar këtë çështje me parimet, në përputhje me parimet e zdretës ndërkombëtare. Konventa e ICAO-s ishte rasti dhe le të themi terreni konkret ku të dy palët bashkoheshin dhe ashtu ndodhi. E njëjta gjë do ndodhi edhe për çështjet e tjera të cilat janë të karakterit të dy palësh. Në momentin që do të ketë një zgjidhje apo një opsion apo një diskutim për X apo Y opsion, opinionit publik do t'i bëhet me dije dhe natyrisht çdo gjë do të bëhet në përputhje me procedurat kushtetuese që Shqipëria ka sot për sot. Jeni drejtuar me një kërkesë prokurorisë përgjithshme për të marrë në konsiderat gjyqet tuaja lidhur me çështjen e paktit. A acaron kjo marrëdhënie në opozitën, duke qenë se kryetari i saj mbante në atë kohë detyrën e ministrit të jashtëm dhe është pjesë e grupit të punës që firmosi pakt? Të them drejtën, unë nuk e kam konceptuar fare në këtë mënyrë. Sot për sot ne jemi në kushtet kur një draft marrëveshje e negociuar nga pala shqiptare, nga qeveria shqiptare, është hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese si për sa i përket thelbit saj ashtu edhe procedurës. Dhe është një situatë e cila nuk ka lënë një shije të mirë, jo thjesht për opinionin publik vendas, por nuk ka lënë një shije të mirë as në raport me fqinjin, sepse në çdo rast kur dy palë ulen për të diskutuar apo të negociuar një tekst apo një marrëveshje, duhet ekzistojë fryma besimit mes tyre. Dhe që të ekzistojë fryma besimit mes tyre, duhet që të nxirren edhe disa mësime nga e kaluara. Ne si Ministri e Punëve të Jashtme e kemi të qartë mënyrën se si është operuar gjatë procesit të negocimit të kësaj marrëveshje, kemi një raport të detajuar administrativ, le të themi, ku identifikohen qartë mangësitë në këtë proces, kur se nga ana tjetër mund të them që prokurorisë përgjithshme thjesht kam thënë në para opinionit publik që i takon prokurorisë përgjithshme si institucioni kushtetues në këtë vend për të përcaktuar, për të konkluduar në rast se ka element të veprës penale apo jo në këtë proces. Nuk më takon mua si ministri i punëve të jashtëm që të bëj pretenca, jam i qetë në rast se prokuroria përgjithshme mendon se ka element të konsumuar të veprës penale, Ministria e Punëve të Jashtme jo thjesht është e detyruar, por do të bashkëpunojë në mënyrë shëmbullore me institucionin e prokurorit të përgjithshëm.
kjo nuk ka pse të acaroj marrëdhëniet me opozitën për shkak se ish ministri i jashtëm sot është kryetar i Partisë Demokratike, sepse këto janë dy procese institucionale dhe dy funksione institucionale qartësisht të ndara.